Vetëm 7 cm bazë mbështetëse në një shtyllë dhe 3 cm në shtyllën tjetër mbajnë aktualisht në këmbë urën e peshkatarit. Këtu jemi në urën e peshkatarit, e cila mbron pas shirave të rrëmbyshëm më shëmbur, sipas specialistëve të gjenës së ushtrisë. Kjo urë shumë shpejt, nëse vazhdohet në këto kushte, do të shëmbet plotësisht duke rrezikuar dhe kalimtarët apo makinat të cilët hëpër hën nuk kalojnë. Ashtu si shunjom dhe mbrëm shiu i rrëmbyshëm i ditës së djeshme ka prishur shtyllat mbajtëse të urës duke shëmbur dhe një pjesë të saj. Policia rrugore mbrëm e alarmuar bllokoi dy hyrje dalje të urës duke mos patur siguri për qarkullimin e mjeteve. Dhe pasiguria e urës ka vazhduar dhe sot. Kjo urë është ndërtuar në vitin 1933 nga specialistët italianë në kohën e mbretit Zog dhe që atëherë sipas specialistëve të rruga urës, kjo urë nuk ka pësuar asnjë rekonstruksion. Kjo çarje mbrëm ka qenë më e vogël, sot është thelluar akoma dhe më shumë. Sipas specialistëve të ushtrisë dhe policisë, pjesa e shëmbur e urës mund të quhet pa frikë e mbajtur pezull në ajër. Shtylla kryesore e urës është dëmtuar rënd dhe vetëm pak centimetra janë në kontakt me njëra tjetrën, ndërsa sipër vetëm pak centimetra bazë mbështetëse mbajnë pjesën e shëmbur të urës. Çdo 15 minuta ura rrëshet 10 cm. Sipas gjenierëve, pas bllokimit të makinave duhet ndaluar në mënyrë të mjeshtrshme dhe kalimi kalimtarëve pasi jeta e tyre që kalojnë është në fije të perit. Por në të njëjtin moment në urë kalojnë disa dhjetra kalimtarë që zbresin nga furgonët e Elbasanit. Policët e alarmuar u bëjnë thirrje atyre të mos ecin të gjithë bashkë, por një nga një dhe ngadalë. Nëse rrebeshi i djeshëm përsëritet dhe sot, thonë gjenierët, ura bie në erzen. Sipas gjenierëve, përfaqësuesit e Ministrisë së Transporteve që sot nuk janë dukur fare aty, duhet të veprojnë me shpejtësi duke shëmbur fare pjesën e urës që ka lëvizur rreth 2 metra dhe duke lidhur urën metalike provizore. Megjithatë, kalimtarët duke përfshirë dhe ne për shkak të xhirimeve, kalojnë në urë duke sfiduar vdekjen dhe pse nuk kanë zgjidhje tjetër.